Qëre, kërë ministri të ka premtu që të bënë president, okej? Okay? Regull është. Po, po... A, me menu onën tjetër, të më skonë të aty për rëzinte, unë du të më konë aty për që ata jëmë hirop, që me këshyrë se kërë ministri mënët me arru, punën për të me të bu presidente, se a ke po ka nga rkesa, ka obligime, tani edhe kur të shë larkë syve, larkë zemrës që të rinjë. Edhe për do me thonë që kur të shë ty aty, gjdo deti kujtona one për me majtë premtimin, apo? Kjo ka kamet lumë batek. Edhe ke mija, që të dosh me kalzu kjo të... Qek, Allah, ili mos ma pështjel të shëki zakon, po ngom një herë e mirë. Kreministri po haran, a?